Kretorit e cilin e patën zgjedhur me votën e tyre, Milan Radojevic, bashkë me 17 këshiltar. Në mënyrë vullnetare kishte dhënë ndërhyesje gjatë nëntorit të vitit 2022. Serbët janë shumicë në Mitrovicën Veriore, por i udhëheq Erdem Atiç, pjesëtari një komuniteti tjetër. Në rast se kanë vullnet, qytetarët tashme kanë mundësinë dhe adresën që ta shkarkojnë antarin e lëvizjes vetëvendosje dhe ta dërgojnë komunën në zgjedhje. Për të kaluar fazën e parë për shkarkimin e kryetarit Erdem Atiç, grupit nismëtari duan 3640 nënshkrime. Vendi se ku do të grumbullohen nënshkrimet tashmë është përcaktuar. Është sala e sporteve në komunën e Mitrovicës Veriore. Grupi nisues kërkesën për lokacion e ka paraqitur të premten, ndërsa sot pas konsultimeve në asambli, është dhënë një pëlqim formal, që pritet të zyrtarizohet me votim. Kushtet janë, sepse është edhe koha dimnore dhe për që ato na e kemi kry obligimet tona të sigurisht do të bohën, sepse ata do të shkojnë mënyrë të organizum. Besoj që do të regojnë, ata do të nisin sigurisht sa ma shpejt, si pas informatave veç po flita që me 17, 18 dhe 19 do të kryjnë peticionin. Uglanin thekson që afati fundit për grumbullim të nënshkrimeve është data 22, por që grupi iniciuese ka mundësinë të kërkojë afat shtesë edhe për 15 ditë. 22 janari është afati i rregullt i fundit për grumbullim të nënshkrimeve edhe në Zubin Potok dhe Leposavec, në përjashtim të komunës së Zveçanit ku nuk ka pasur zhvillime. Përgjigjen që mora ishte se nga kryesuesi i kuvendit komunal të Zveçanit nuk është pranuar ndonjë kërkesë e re nga grupi iniciator për peticionin e asaj komune që ti marr dokumentet, pra listat për nënshkrime, kështu që nuk i kanë pranuar ato lista dhe atje nuk është duke u zhvilluar peticion. Zëvendës Ministri Administrimit dhe Pushtetit Lokal tregon se në Zubin Potok dhe Leposavec ende s'ka kërkesë për lokacion për mbledhje të nënshkrimeve. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në komunën e Zubin Potokut, për të siguruar 20% të listës së votuesve duhen 1347 nënshkrime, ndërsa në Leposavec 2689 nënshkrime. Sipas udhëzimit administrativ të nxjerr nga MOPL, në rast se sigurohen 20% të nënshkrimeve, organizohet votimi përmes së cilit nëse votojnë 50% plus një vot pro, konsiderohet se kryetari i komunës është larguar nga funksioni.